Просто без спаку і без сушим се спаку кай туа не кемі ні ал, чи а ти бо няку ти ксе тока чи ка лен гюші. Po, po, dhe gjithi mariotë mos të bëhen mish për to që ti thon. Ma jep mua tokën gorë do të kthehet. Se një Iliazi që është drejtori i ASK-s, një dhe Erlën që është ministre e jashtme. Kështu këtë duam ne, që i mariotët mos të nëpërkëmben. Po bja pra shkojnë burg, do t'i kthehet pronë. Ke hipotekë për shtëpinë në Tiranë, ke hipotekë për shtëpinë në Tiranë. Do t'i kthehet. Ore ke hipotekë për shtëpinë në Tiranë. Unë nuk kam, ore, ma kalën tokën babait. Ore kam tokën, kam pallatin dhe shtëpinë ku fut kokën e kam timen. Nuk kam hipotekë se nuk jam me rilindjen. Arditi që është rrogtari i Rilindjes dhe ka hipotekë atribut spakut më drejtori i arkivave të shtetit shqiptar këtë ke halti do të ndihesh ai shtetit grek domethënë po ç'a ti bën? Të vetë në shtetin grek. Fillua ti tani kush është grek, kush është shqiptar? Tani më dëgjoj. Raportoni, raportoni shtetin grek. Më dëgjoj. Kam një pyetje. Më dëgjoj. Këtë i njomor që të shpëtoi për fajsusin politik që vodhi me pushtet politik pronën e Elivar Fajani. Po e fundi për shpërdorim të tyre për çmimin e shpërdorim të tyre. Po pse po në burg dhe po e nxjerr pas dy javë. Po ku e dim ne ta shohim mirë më? Ore ka sekuestruar spaku tokën e Artangacit apo jo? Mos më fut në teknikalitete juridike. Ore teknikalitete ai po shet shpinë. Po shiveni ju si media, ç'a bëni? Se po marrini. Se marrini gjel duke thënë të vërtetën dhe kjo mbeti. Tani e kam një kompliment se ti je për shkak të detyrës. Media të kontrollojnë verifikojnë. Ti je për shkak të detyrës. Kompliment kjo që më thua mua. Detyra ime është që ti bësh shërbim kryeministrit, atë që ke bërë të rjetë. Puna e vetme që unë bëj këtë periudhë krahas pedagogut është të shkruaj. Ke marrë një furçë të gjerë. Të jap mundësi njerëzve të shkruajnë historinë e Shqipërisë. Patjetër që për ty është problem. Atë që gjendë letra rastësisht arkiva që ska lidhje me arkivën. Do doje të shkruaj historinë e Greqisë, po s'kam stajam dot. Historinë e Greqisë ka mund shkruar pak për Platoni zotin, me shokur ti, nuk e shkruaj dot. Nuk ka shkruar histori Platoni, më vjen keq që sa një. Ç'të të njohur ti. Ta kush ka qenë zgjidhe çfarë do të bëjë? Platoni si ishte historian, se psikolog, është një ndër filozofët më të rëndësishëm të botës, po e kuptoi që deri atje shkon. Siç është ai, do të çfarë doje të shtoje sepse dua me kreshnikun pasaj të shohësh teknik. Çfarë do të na kemi në studio? Pastaj jam psikolog. Ku ka mbetur pa kryer? Do të kesh arkivin e tij, çfarë do bëj se ka pesë profesorë.